Farida, shkoj luj që atje se në po bëj llaf pak në njësht. Hajde. E u mal bre, po më të s'kam pa. Me mene shpesher ju marrë, po bën në vaki do punë e nuk mujta me dalë. E di mishtë, bile tash fort mirë e di. Një herë e ku menu mos të ban najkush keq. E ti nuk e pas faj kurgjo. Di me rujt vetën në mal. Re pa marak. Po, a ke mujtë me mësu për abetores që ta po ta dhënë Terezja? Valla, ku mejt ka gjë mapa. Pej se kanë marrë qëtë në Dalinën, as që kum prek abetaren me dur bile. Qka bu me Dalinën, alo së gjitha ja? A është gjallë ajo? Po, deri gjatë gjallë, po. Mal, qka i ka smërdësqën? Nëse u konë gjallë Dalina, pse nuk u këty në shpi ajo? E kam rri një herë me ikë. Po e kanë nxo apet. E, ku me di tash që janë të bo me ta. Cëllë qetnik, Ratku ka thonë që ata nuk janë mo. O mjeshtër, unë me sa dy sy e kum po të e marrë Dalinën. Bile më kanë gjo dhe mu me vra. Po kum pshtu. Ti vetëm je konë, a? Ju. Kom edhe Gjaferi, po ai as që mundu me bo diçka bile. Mal, mos më zhdit. Kam më interesuar në për Dalinën. Kam me fol me dikon. Besoj se kena me marrë vesh se ku është e çka u bë me ta. Ta dish se e du hiq ma pak se motrën tem, Feride. E di, Mal, e di. Nga Mal. Shpejt kena m'ja nis me mësua abetaren. Me shkru edhe me lexu. Këtë punë s'bo me marrë vesh kërkush. As Feridja se është hala e vogël. Këto fjalë për ma zojnë zemrën o mjeshtër. Po, ku kena me mësu se na s'kena shkolla këtu? E merr vesh, Mal, e merr vesh. Kryesor është me mbledh do fëmi e me mësu krejt bashkë. E tash merre Feridin e shka. Mos i dhëna me Xhaferin, sa e ku ju marrë shpejt vet. Edhe ai nuk bën me marrë vesh që po përfundon mësimin.